Shenjtori i ditës. Më 25 të këti muaj festojmë, kujtimin e gjetjes së tretë të kokës së Shën Jon Pakzorit në shekullin e 9. Kujtimin e Oshënajt Olvjani, kujtimin e dëshmuajt Kelestini, kujtimin e Shën Ndonas, princesha e Veris në vitin 596, dhe kujtimin e këtimit të 3 milion unitve në kishën ortodokse në vitin 1831 në Vilna të Rusis. Me ndërmjetimet e shenjtorëve të tu, O Krisht Perëndi, mëshirona dhe shpëtona. Amin. Gjetja e kokës së Shën Jon Pakzorit. Gjetjen e parë dhe të dytë të kokës së shenjt të Shën Jon Pakzorit e kremtuam me 24 shkurt, por edhe pas këtyre gjetjeve ajo humbi përsëri. Pas shumë vitesh ajo u gjet për herë të tretë në komanat të Kapadoqis nga një prift. Këtë herë, ajo nuk ishte mbyllur brenda një shtame siç ishte në gjetjen e saj të dytë, por ishte vendosur brenda një kutie të argjend dhe në një vend të shenjtë. Pas gjetjes së tretë, ajo u transferua nga Komana në Konstantinopoj. Mbreti besimtar dhe patriarku, i pasuar nga i gjithë kleri ortodoks dhe populli besimtar, pas ju lutën për para kokës së shenjtë të Shën Jon Pakzorit, e vendosën atë në një vend të shenjtë. Për gjetjen e tretë të Shën Jon Pakzorit, Shën Theodor Studiti ka shkruar mjaft lavdërime. Nga këto shkrimet të ti, konkludohet se në manastirin e Studitve, gjendej atëherë një pjesë nga koka e shenjtit. Këto lavdërimet e shkruara gjenden në manastirin e Dionistiatit, Vatopedirit dhe Ivirionit. Gjithashtu dhe mësojnë si madh i kishës e Krishtit, Kristianopolus, ka shkruar shumë lavdërime mbi gjetjen e tretë të kokës së Shën Jon Pakzorit, të cilat u botuan në vitin 1783. Dëgjuat shenjtori i ditës.